Dhe Islami ka nxitur për këtë arsye, për shembull, në ajetet kuranore vin shumë ajete kuranore për silatul arham, siç thot ajeti kuranor që ne e lexojmë çdo xhuma dhe jo më kot, çdo xhuma përmendet kjo gjëja, o ju njerëz, friksojeni Zotit i cili ju krijoi për njeriu të vetëm dhe krijoi për ti bashortën e ti dhe krijoi për tyre bashk shumë burra dhe gra, gjoje, friksojeni Zotit me emrin e cilit përbetoheni, ruajeni lidhjet e gjakut mes jush, ruajeni lidhjet fatisnore. Tani llogaritë ti çdo khatib, flasëm përgjësi, çdo ligjërues i ditës xhuma do t'i kujtoj njerëzit me këtë ajet kuranor. Ruani lidhjet farefisnore, friksojeni Zotit me emrin e cilit përbetoheni, ruani lidhjet e gjakut, lidhjet e farefisit. Dhe dijeni se Zoti është mbi ju mbikëqyrës. Ej, domethënë Zoti është mbikëqyrës edhe për këtë gjë, apo zbatoni këtë urdhër apo jo.